Bogova është një fshat që emrin e ka marrë nga burimi me ujin si kristal me të njëjtin emër. Ai nuk gëzon zyrtarisht statusin e një fshati turistik, edhe pse i ka të gjitha potencialet për të qenë i tillë. Bogova është në njësinë administrative me të njëjtin emër në bashkinë e Skraparit. E shtrirë mes maleve dhe e gjelbëruar gjatë gjithë vitit, fshati Bogov është kthyer në një atraksion turistik për turist vendas dhe të huaj. Berati ka një kalat të bukur, sot do të shkojmë te kanionet, është e mahnitshme. Mendoj se është shumë bukur të jesh në Shqipëri, edhe Bogova është një vend i mrekullueshëm. Bogova që ka një mrekulli, kisha dëgjuar më parë, por është e repart të vi këtu. Do të vi përsëri me shumë miq të tjerë. Gatimi është i shkëlqyer, mishi, tradicional, ushqimet, shumë mirë dhe çmimet janë të arsyeshme. Shumë i mirë. Po çmimet si janë? Shumë të mira, si ushqimi, si ushqimi. Endri është brezi i tretë i familjes Qato, familjes më të vjetër në Bogov. Pasi mbaroi shkollën e kulinarisë, tashmë punon në lokalin e tij dhe tregon për gatimet tradicionale, të cilat ja ka mësuar gjyshja. Gjëra tradicionale si për shembull mishin e qingjit, ta kemi gjën kryesore. Kemi zogun me përshesh, zog fshati, si themi kapenj fshati. Kemi kukuricën e qingjit, edhe këto sallaturinat tek sallata domates me perimet janë gjitha të fshatit, pa ka shumë gjëra të fshatit. Kryeplaku i fshatit Bogov, Kujtim Bakiu, pohon se vitet e fundit ka një rritje të numrit të turistëve që kanë futur në agendat e tyre Bogovën. Turizmi nga viti në vit është shtuar gati mund të thosh 80% në ajo që ishte mëra. Ka patur shumë turistë në atë dhe shumë që venu i ven malit të morit, që njësën turizmin me kembë, malit të morit ka që një nga malit më të bukur, atë vazhdojnë tjetë po përstëri mali bukur. Ujvara e Bogovës me ujtë të ftohtë dhe të kristal është një perle natyrës. E pozicionuar në anën e majtë të Luginës Osumit, kjo perle natyrore gjendet e fshehur me spyjeve, shpateve, e bimësisë së dendur dhe izolimi i saj për bën pikën e fortë të këtij destinacioni mbres lënës.